25.000 vëzhgues janë akredituar nga Komisioni Qendror Zgjedhor për zgjedhjet lokale të 22 tetorit. Miradije Mavriqi nga zyra për regjistrimin e partive politike tha se kanë verifikuar dokumentacionin për të gjithë vëzhguesit. Të gjithë vëzhguesit do të thotë këto organizata kanë dorëzuar formularin për akreditim, secili vëzhgues ka dorëzuar edhe deklaratën e nënshkruar një nga një, do të thotë ne i kemi të gjitha në zyrë. Si dhe e është dërzu verzioni i shtypur edhe elektronik, po e i shtypur në kopje të fortë dhe i nënshkruar nga përfasësi asaj organizate. Zyra konkludon dhe konstaton se dokumentacioni i aplikimit është dhe thotë konform legjislacionit. Në këtë mbledhje, kryeshefi ekzekutiv i sekretariatit të KQZ-s Enes Halimi paraqitën një raport lidhur me ecurinë e përgatitjeve të procesit zgjedhor. Periudha e votimit për mes postës ka fillu me datën 22 shtator dhe përfundon me datën 20 tetor. Para fillimit kësaj faze, pra para fillimit kësaj periude, janë përgatitur materialet për votim dhe janë dërguar për mes postës votuesve të cilët suksesshëm kanë aplikuar për të regjistruar gjatë periudhës së aplikimit, që është ndërmarrë pra nga data 16 korrik deri në datën 23 gusht. Për mes postës janë dërguar zarfe në adresat të votuesve jashtë Kosovës, të cilët kanë përmbajtur fletë votime pra papën me fletë votime dhe brëshura dhe fletë votime për asamblej komunale dhe për kryetarë komune. Por antarët e KQZ-s Betim Gjoshi dhe Adnan Rostemi kërkuan të bëhet më shumë në edukimin e votuesve. Mos harrojmë se partia e katërt në zgjedhjet e kaluara kanë qenë votues që nuk kanë ditë me votu, ose që kanë pasur votat e pavleshme. Në zgjedhjet lokale ka qenë e tretë në 2013. Kanë qenë rreth 103.000 fletë votime pavleshme në 2013. Edhe na tash për shumë i shikna përgjegjës së situatë, shtu që e falenderaj e fejsin për pjesën tjetër dëmo, nuk besej që te me diskutu së, është me diskutu në tashmen, se pas që kushtu 10 minuta votuzve diasporës 10.000, për ne kena 1.800.000 këtë mrena, për cilë nuk im të po kur gjoj, edhe është shumë keqë. Personalisht, më bëjtë thirje, oje që vë të cilat janë të involvuara në proces zhëdorë, që me gjithë se kanë qenë të përqëndrume në këtë aspektin e mbarë vajtjes dhe të integritetit, le të përfshien edhe në edukimin e votuesve në aspektin e përqëndrimit të rëzëtimit. Në këtë mbledhje, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve emëroi dhe antarët të këshillave të vendvotimit në 38 komuna, të cilët do të angazhohen në ditën e zgjedhjeve në 899 qendra të votimit me gjithsej 2.550 vendvotime.